Ju futni dhembet në muskujt e kuq të domates, me sy të qaplyer plot neps e plot epsh, në sheshin e skuqur të pjatës, ku behet kjo luftë për gjakte, kjo luftë agresive që kurrë nuk hesht. Prej buzëve tuaja dëgjoj lebetitjen e qengjit të butë, dëgjoj rënkimin e viçit kyqar, pangopur ende me jonxhe me bar, dëgjoj nga mustaqe tuaj në formën e furqës, tmerrin e pulës dhe lepurit të fushës. Këtu ku ju përpikni krah e buzë e gishtrin, svështroj truezën po luftën, në muskujt e qengjeve të gjallë dhe mbeturin të pjekur o futën. Këtu ku ju përpikni krah e buzë e gishtrin, svështroj truezën po luftën, në muskujt e qengjeve të gjalla dhe mbeturin të përgjakur u futën. Ju shoh dhe dridhem si flet e lofatës, më duket si kur i fut një dhembet në muskujt e mi, dhe jo në muskujt e kuq të domates. Ju hames, triumfator të luftës me emrin lakmi.